Bëjshin një busi i thi, po na vjen morën me të porrejte. A unë, tinza familjes edhe bombonat i pagu isha vetë. Përshëndetje, desha me nda edhe në historin time me ju. Jam një vajzë 24 vjeqare dhe kam një në Gjermani. Që 3 vjet jam martu, po kam shumë probleme me vjerën dhe kunatën. Gjithmonë më ofendoj me poshtërsojnë, s'kam fjalë që nuk më kanë thonë. Problemi janë njës prej fejesës, kur u fejuan vjera më thëtë si se kishin rendet me më feju, edhe psa da i kishin dy dyqanet veta e pare në përdur. Ne i se më bisedova me burin edhe i thash, ma bleni veç rrethin, fustanin edhe gjitha senet i bëjon. A më tinza familje sem edhe njërë një kom mlon familjes burit. Ne i se, dita mu feju, o bre krejti i bona vetë, as që u lëdhen as rrethin e fejesës me ma ble, as fustanin, deri bombonat e senet vet i kom pagu. Po nejse, vakti mi bleteshat, edukat, një dy vjera jam, na përshtërsoj ke mu e momen tem, ju s'dini qka daloma, ju t'katunit, si dini renet. Ne ishim t'katunit, po gjyshi jam më 7 vjeq ishte orën qytet. Nejse dhe vjerën e kisha katundare, po t'martume në qytet. Une dhe isha shumë vjerën edhe së mbishin sy fjallë të saj. Dhe i thejsha momi tem më superzillet mi bën që shdanë. Edhe pse shpenzimet i pagu i shanë. Ne i se na qekim vendet qëtrejta, edhe unë s'kisha qef mja prish. Erdë vakti mu martu, janë një sinon dhe stemil shukungja. Lëjdoj fjale. Unë e kom nonën shumë të urt, edhe thëj kjes du me hinë thes me ta. Leje let full që ka danë. Ne i se u martu me kana gjegjin tem, u silke vjera dhe kunata, motra e burit, si bosa. A s'kam pos vend, që s'kam dërhy. Ne i se kaloj edhe ajo, kur erdë vakti me më falë, të burit as kush se m'kish blej sen. O bre krejt dukatin tem që e kom blej ma kanë qit, pasha zotin krejt ma kanë qit. As një laster me ma qit n'gesht, as një sen që isha nusja e po që bohit e ta. Po prap zbun a zok, ta shku me dit si kam pos rrenet. Nesrit vjera, gjitha bakshishet mi mor, faktus dvyn sen, ta shokej, mërët pak rëm pos folja. Një op që i puna në shpi, s'kallon pa ofendime, pa m'fol vjera dhe kunatat. Kisha probleme shëndetësore edhe punoj isha parar vetëm i bu senet e darsmës e mi alon nërën familjes burit. Se familja jeme si shte e dakordit me mdhona të, po në dëgja shumë burin tem edhe hy papak mbi pesh. Më thëjshim bulic e deformume, je bu si thi po na vjel more me të porrejte. Krit po thuj nusja e trash, a na hiponive katunore ju zdene. Prap s'fëllësha, u bu një vetë martes, 6-7 herë kom që burin Kosovë t'ju bu dhurata surpriza për një vetja dërtova shpin e rej për 100.000 euro. Puno isha si kali bras trupin tem se këqësha edhe isha burin shumë isha ndjenjë gjithë shka me bu për ta. Edha i shikenonën e vetë, i fëllë ke pasë si nuk i interesant asaj. Mas një viti mura vjerën këta, unë e kisha një banesi u shumë trej, po gjitha senet i kisha treja. Vjera, o bra kalon, sem pa mshojt, ka uqat e këqi, qashovat me njyra, veç dhe me lica di qesin, zbën kjo, zbën aja. Leveç mu për edhe familjen tem, kur shkojshim ja bëjke e momës tem, qka është kjo tavëllin së pëm pëlqen, s'keni shije. Edhe jërë fundi, mosën e dura isha, besa veç kure mund me në isha fjallën që i fëlke, gjithë natën ka isha. Deri sa një mramje e ledzova një biset, ku më kishte shoj gjithë shka, s'kishte lan fjallë që se kishte shru për mu. Edhe atë u bubëll i kalzova burri qdo sen. Ta shpi fejesës jem të i një qdo fjallë qdo poshtërsime, e keni ditë si jem katunare edhe më keni marrë jo. Keni pos gjithmonë pare edhe si lani njerëzit me mërzit sen, as me bu një laster se kom prej juve, edhe po keni ftyr me foj. Qka po presëm për juve ku mas pare, kur më keni marrë as dhëm gjumit së më keni blej, e më keni qit me një dy shek, po menën si jem budal, apo menën që nuk shohim, a thash nona jote kur s'ka pas interesën shpe me bu mas pare. U liu në gjy, frizek, restoran, tha, a shpi, s'ka pas kush me ju që ka u qatë presht e qëtym, keni flejt, e po ka ftyr marrë me na kesh neve, thash po din me na kalzu qmime të seneve, thash ose folinon dhe stane, e mut restane, ose mënesh me u këthy, qëtash gosov me ta, unë nuk po moj më shnetën tem, trupin tem spekqyre, unë me bur tem zdal kor, një kafe me pi, tu i shparit pare që ja komenu, gjithë sem që vjera jem për një shpit vetë, një lukë se blenë. Thash se din me më thonë ja kom bledhë ondri u nazën e fejesës, shtrejt i kom bledhë.
Edhe thash nosht s'kam kur gjë kundra, po pse lavdruhet kur pi djalit ton as një lugë nuk e kam blejnë. Jo më lullë mo për i fjallëve, cajna e së mujme duru mo, thash ma mirë me më blisa në për shpitrej se sa për ta. Thash jëmë të e këqyrë vetën, kom humë shumë pesh, po fjallët e saj s'kam fanë. Unë e burri duhë mi shumë, vjerri më dënë shumë edhe dy kunata, po së më përvalaj vjerën e kunatin që s'kam fanë fjallët e tyne. Thash probleme se unë jëmë dopsu pak, ja kom njësë mu majtë, e që një veta dy më thujnë majo sa dur, se ti e ke qelë gujen, djerë se e ka thunare. Valoj një mon gjendje, gjithë shka me lonë me burë temin e me krejt, ndryshe me mu, se nuk më ima me vazhdu që shto. Ju lutë në juve që me ep një zgjidhje, se si mi a bo e qësh me vazhdu. Nuk po më me vazhdu më kështu si e më lotë për këtyne njerëzve. Mi a kry krejt obligimet edhe prapë se prapë mës me kanë të knaquna. Nëse me ndoni se duhet të largohem nga vjerria, bëj një video në like.